Kujdes, kujdes shkolla. E tash ktheu në anën e majtë, aty te dera, aty drejt. Po. Mirë se na erdhe. Zonjë apo zonjush? Zonjush. Hajde, çelni të kqyri çfarë letra keni. Une full jam. Unë sen s'kom hiç. As unë, veç një çift. Mori molla me sherbet. Bet, bet. Qysh pe lëm këtë muhabet. Bet, bet. A pe njifni din kockarin. Ka. E ma që mamut nuk ki, po të kallzoj. S'ki mamut si ki. O, mirë dita, koleg. A bon veç nja 5 minuta? Hajde Gima, kallzona ça ka trepi botës muzikore. A, ka sa t'dush ka, qe. Qe Remedën, qe Sinani, qe edhe Shkurte Gashi, qe, kam edhe muzikë me çiftelia. Jo, Çka t'ja u don loçka e zemrës bre, veç lypni, 2 euro copa. Po, të minatorit, a ki naj sen? Ti, a po m'nin çka jam tu thonë unë këtu ajo? Qu, qu loj vesh, tona t'i kam bre. A i ki, a s'i ki? E, a pe njeh kush o ky? Po çka po më vyn me njoft kur po më ofendon? Që qa vet? A e ki? Krejt i kom, edhe minatorin e kom, bile n'dash me ditë 7 albumet e tyne, qëto janë? E qysh 7 albume, kur na i kena të inqizume veç 6 albume? Veç pak. Kush je ti që pi thu vetit na? Po qysh s'pe di more kush o, ky është këngëtari i minatorit, Naser Gjinovci, Naser Gjinovci, a? Po, po, be. E po është be që mu doke dika i njofshëm, ku je be Naser e nonën bota? Me pas ble ti me vakt, CD-jat e une, hala ma të mira i kishe bo kongët e tua. Hajde kallzom ti një herë qysh 7 albuma kur na veç 6 albuma të inçizum i ki. O e ke Ka dolën inçizu ti edhe të shtatin, po hala s'pe dishe. Qyre, kombinacion, Katastrofë mirë he bota nonën, fantazi ka dalë, merre, ngoje, a mi mu 2 euro mas pari, edhe veç mos e shumëzo Allah se na myti pirateria. Hajde koleg, ditën e mirë e bofshim. Hajde Gima, tung tung. A ki ditë që e ki këto? Jo, që tash pe shoh? A pe qesmi edhe një lojë? Hajde pe qesim edhe një. Hajde daj. Del ku del. Na jem tre vllazni Vetnoj me një shpi E ku ta ndryshe jem Po zemrën mirë e kem Tre vllazni Njoni tjetrin fort e duj Po shumë zor e kuptuj Se kështu e kish jeta Me probleme t'veta Tre vllazni Tre vllazni Si tre azgona Burra t'fort Si bon mo nona Burra t'fort Po jo për push Kryt e fort Po s'po për push Bajrami se fal Se ja për krejt dynjan Besimin po me rop Tallavanis nuk ja hu Tre vllazni Jemi me mjekësi Se ndrona për dashni Të të qahën veti Lum ta ta për veti Tre vllazni Tre vllazni Si tre azgona Burra t'fort Si bon mo nona Burra t'fort Po jo për push Kryt e fort Po s'po për push Tre vllazni Param. Param, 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 param. Pararararau. Param, param. Param, param, param. O, Bajram bre! Uf, dora më s'të thoft. Xhevrie, më fal, dora shkoj me ritëm, se pata me qëllim. Jo, ti për një me ja ki nis me rshit, krejt ja ki nis me rshit. Pararararau. Qyqe. E, alla ile prap ja nise me pi cigaren. Me pi, jo me pi, po mu knaq, du me shiju jetën teme. Jeta është e shkurt, oj Xhevrije. As 15 ditë s'durove, as 14, 13 ja nise, s'ka. 15 ditë, jeta jeme hupi kuptimin. Mëngjes, s'mujsha me hongër Xhevri, s'mujsha me dhez cigare. Dy javë ditë sen s'kum shti n'gojë. Kafe jo, raki jo, seks jo. Xhevrije, unë s'muj me paramenu veten mas seksit, mos m'u shtri një herë në shpinë, me dhez një cigare dhe me pi. Qysh be Bajram, po bojnë si muhabete për moshë tone këtu, s'ka marre është. Qysh, qysh, për moshë teme? Po dhe? Oj Xhevri, ti nuk e din çfarë tarake jam unë. Ko, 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 ko. Që një javë ditë s'kum bo seks, du m'u trenu. Tash, e dheza cigaren edhe Bajrami në aksion. Lepe Bajram, për zotin kësi muhabete pa lidhje, në këtë moshë, s'di. Në këtë moshë, a? S'po më beson Xhevria? Xhevria, a ta merr menja ty e hiq ma larg se sot ka me ardh një zojushkë, kemi me pi kafe. Një zojushkë? He, a ma ka pa najkush ID-në e fakultetit, be? Kërka s'pe gjej. Që aty e ki komod te televizori? Ti naj ditë edhe krytë e tonë ki me hup, se ti ke go besimit, i ke go vllovit tanë të madhë. Atë ba. Edhe, një zojushkë që the. Jemi taku, më ka gjujtë shikimin, ja kom gjujtë shikimin tim tigrit, e ma gjepsi shikimi. Ani a e bardha e zeza. Xhevrije, E gata e holla. Do ta takosh, le të mbetet surprizë. Xhevrije, saksisht, përmi neve është. Qëra, fenin? Bajram, që sa gjitha? Ai të isto, mi shgrun tonë, o besime qaj. Çfarë fotografie more kështu, çfarë fotografi kë kryte poshtë, komt e nalt. E pata me të provoku, e pata se je inteligjent, se je. O, Çka po më tregon mu kësi sene të vjetra? Bajrami shikon ka e ardhmja. o, ka ardhmja. Pa se e ki jetën përpara, Bajram. Shumë i paedukun. Shumë, shumë, shumë i paedukun. Po e qysh the Bajram për mi neve që të nalta, ajo zonjusha që që e ka emrin a. Sada emrin, për shkak të afërsisë që krijova, tha, a ka mundësi, po kam qef mu më thirr, tha Suki. Në rregull, tash të thirri Suki. Këtë rastësisht ndodhi. U takum te hymja, po më thot mirë dita. Po. Mirë dita. Shumë i bukur po dukesh. Faleminderit. Kisha pas dëshirë me pi një kafe me juve me ardh në banesë te ju. Thash, urdhnoni? Po. Kojshike, pse jo? Tash po, vjen. Po ju po thom, a din që ka thonë me pi kafe tash Bajram ti, s'do me thonë ajo që a din në i sen don, për shembull. Po Xhevrije, ti nuk po logjikon fort mirë. Shka ka nevojë aja me ardh me pi kafe te une? Po, i pijet be kafja Bajram, a din, kafja e mirë. Xhevrije ti s'ke marrë prej Marsit, a? Për çka pinë gratë kafe? Po, shtypja, shtypja i bjen, të fshitu. Shtypja i bjen, apo? Po. Edhe aja shtypja tjetër? Allen. O, Pra. Sen s'kam. që një kollë që të e ki, edhe që të pesë, që të. A, pi qëtë letrat? Mos e prek qipat. Ha ha, po... Që kë po do me na shferë neve? Ani po du me jo shferë, ka bane albumin e 7 edhe i nxjerr çto pare. Po me në albumin e 8, sa e i 7 ishë në produksion të agimit, edhe hajt, hajt, hajt shkon mikse tash puna, najsan. Bashkë këtu më shku. Ai, bol mali. Mirëdita. Mirëdita. A jeni mirë? Si agjit? Si, faleminderit. Jo? E, a si jeti në fakultet, a? Çka? Ka dalë, veç që të shku kesh. Hajta me qato pare që mi premtove dje. Unë të kom premtu para? Valla veç nëse jom tranu, se s'e besoj. Jepja, jepja djalit aj pare. Pa e, s'më ka metë, s'kam tima krejt ky farë cullë mi fitojnë poker, s'kam ty, be, valla blen, s'kam çka të bëj. O, mirë dita, zoti Naser. O, mirë dita. O, zot, çfarë nderi, çfarë kënaqësie të ju kemi në studion tonë, mirë se erdhët. Me që qenka Naser, pse nuk po i ngjizoni? A i ki bre 2 euro m'ja dhonë blinit për fakultet ko me shku? 2 euro, po. Qysh be 2 euro? Jepja bre një 20 që qaty nëse e ki lume. 20 që? Po, ti kthej mas nej t'i zbatoj. Po, mirë, he, he, po, që i pata dikun qëtu. Thanks, shumë. Edhe e mos mu dok mo knena, mos mu lajmëro mo dej me datën një. Dej me datën një? Po. Okej, data një është nesër, veç tash të kallëzoj. Hec bre delëm jashtë, po është zotën, mos më... U, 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 u. Që qa kom gjetë? Te, Bajrami dhe i gruja Bajramit. Që, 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 që... Por ta kaluki, u që... Që sa se pas na pa këtë foto, a? A ti e ky i vogli, a? Po, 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 kjo, kjo unë këto, kjo në djathtë është Bajrami, kjo këtu, kjo është ajo ish gruja Bajrami. A, beto kona. Po. Knena po thoni nuk kena pare, a mrapa në muri piktura e Visarit. Piktura e kujtë? Visar Mulliqit. Po, a, që kjo? Që ajo, që mrapa, mrapa në muri që është. Po edhe? Kjo vlen dikun 30.000 euro nështë. Mos ma shumë. 30.000? 30.000. Me siguri sa gjysa e kësaj banese. Naj kafe, çaj... 30.000. 30.000. E po mirë. Tre vllazni. Vemi, o vemi, në mes të pyllit në jemi. A bona Bajram? Vemi, O vemi, në mes të pyllit në jemi. Mirë se erdhe Suki. Kam nderin edhe kënaqësinë të pranoj në shtëpinë time. O Suki. Bajram, po bosh gati me dala? S'po dal, po po e pres një zojushk, ka me ardh te Bajrami. Shike ti, po. Edhe nuk është tuli zojushke, po zojushk taman, a? Pse që a ki menu me bo? Me ngu pllakat gramafonit me to si në lule të rinisë ku e kona? Ej, hajn, mos ha më shumë, a? Mos ha më shumë. Edhe a ka mundësi te, tash vjen aja, deri në orën 8, mu ma lshu banesën, mu largu prej këtuit krejt, se si tash aja facën tone, që i ki facën e prishte, ma prish punën edhe mua. A ka mundësi tash? U, po, ani de, u avullova që, ika, ika po nga Bajram, e, me të vetë shu diçka, do piktura, bra, a mon men, a pi mon men do piktura që jenë konë këtu, sa aja Serbia që i ka pas, do me ngjyra, kur e pate uzurpu banesën, a din ku janë? Këto shkarravinat a? Po da, që to. Ku të rënë për të por, zotën? Ti qysh, po më rënë studio thatë, bre, ti qysh, dini do pllakat gramafonit i ka qitë, po atë në thash ta dekoroj pak, mos, mos, mos vinë me po gjinja që ashtu të thatë murin. Se di, jo. Kur e pata ly banesën mas luftës? Po? Gjysën i pata gjujt, gjysën i pata çu n'podrum, me siguri n'podrum janë. Po edhe në kohë që janë n'podrum, ato shkarravinat i kanë hongër meta, s'besoj që mundesh mi gjetë. Podrum, dhe me thonë. Edhe a ka mundësi... Që, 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 po, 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 që, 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 ka dalë, ka dalë, ka dalë. Ej, ata shumë të pak. Oh. Zotri Bajrami, sa elegant po dukeni. Suki, suki, suki. Unë gjithmonë e kam vajtër veten kështu. Edhe ashtu duhet, zotri Bajrami. Edhe eleganca juaj nuk është për të nënçmuar, a? Ah, ma çfarë elegance. A gjithë garderobën e kam nëpër paketa. Amo me shije, a? Sigurisht je e lodhun. Ki nevojë për relax, për pushim, pse jo me pi edhe një kafe? Shumë, shumë jeni gentleman, zotri Bajrami. Urdhoni. Faleminderit. Zotri Bajrami, besomni që kam një ndjenjë që kurrë nuk kom me mrri m'u çpaketu. O, zot! Suki, suki, ka dal dale, ka dal dale. Vi unë ti çpaketoj, a? Po me nejt një maj. Faleminderit, po zotri Bajrami nuk ka nevojë, me të vërtetë. Faleminderit. Suki, ka nevojë kojshi jemi. Veç tri herë i mshon tavani, tak, tak, tak. Veç kur ta pash Bajramin aty përpara. E, zotri Bajrami, kam një llambë e cila ka një abazhur që nuk po mundem me remontu kurqysh, kështu që Ma merr mendja që ka nevojë për një dorë mashkulli. Suki, suki, dorë mashkulli. Kjo është dora e mashkullit, shumë e fortë, a? Veç në këtë rast shumë e butë. Do të vi dhe do ta rregulloj abazhurin për me ta ndriçu ftyrën tënde të bukur, edhe për vete, kuptohet normalisht, por edhe për Gjithë popullin shqiptar. Zotri Bajrami, faleminderit shumë nga ju. Oh, zotri Bajrami, shumë pasna pas nevojë për një kafe. Oh, zot, oh, zot. Suki, në këtë shtëpi, jo vetëm kafe, çka ty ta ka qefi. Wow! Çfarë ngjyrna? Wow! Po të pëlqen, a? Pak është me thonë po, zotri Bajrami, e mrekullushme. Po, e mrekullushme është, bash, bash e mrekullushme. Wow, zotri Bajrami, ju jeni njeri i kompletuar plotësisht me ndjenjë dhe shije ndaj të bukurës. Çka me bo, tash tu e përcjell kulturën e artin që 20 vjet. Zoti Bajrami, e kush është autori i pikturës? Qysh? Ë, autori i pikturës. Nuk po ni bash mirë pi luftës, granatimet, e ma kanë dëmtu pak këtë perden e veshit. Qysh tha? Ë, autori i pikturës, zotri Bajrami. A, ai që ka vizatu? Po, po. Ai që ka vizatu, është... A ka vizatu? Tash, tash, me siguri, tash, shumë shpesh e thamë, është i huj, atë, shumë është i huj. I huj është. Pa, a, a, a po do me marrë? Po. Jo, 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 zotri Bajrami, jo, kjo është tepër, jo, nuk mund ta pranoj, jo. Suki, kjo është një dhuratë e vogël për një zonjë shumë të madhe. Urdhnoni. Jo, jo, nuk vjen shprehje, zotri Bajrami. Suki, s'e merr ti e thej. Jo, jo, zotri Bajrami. E bukra shkon me të bukrën, Suki. Zotri Bajrami, ju jeni njeri i mrekullueshëm. Nuk di ça do të bëja pa ju. Faleminderit shumë edhe shifemi në mbrëmje. Faleminderit. O, Zot. Vemi, o vemi, drejt në pyll do të jemi. Vemi. Bajram, kush shkon e pate për kafe? Qysh kënd e pata për kafe? Tregova ma herët, një zojushke kom pas që sytë e to kurrë n'jetë asnjë femne s'kam pa, a? A, po, harrova një ma. Dhe qa po këqyr, qa të ka gjetë kështu? Qysh ke nejt këtu, po të kish pa aja tyje, qysh ma ke pa facën, sikur lyps, a din? Ma kishe prish punën edhe mue. Okej, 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 kësi Bajram, mos e ke pa një pikturë me gritha, kështu që i thu ti, një e kuqe e kum lënë në korridor ma herët? Një vizatim a? Po, e kom pa, edhe çka? E, e ku është? Të dashta me çu në studio? Qatë vizatimin, a? Po të? Pa lidhje shka me gritha, e mira e kësoj punës që mo nuk është hiq. Qysh nuk është hiq mo? Po nuk është hiq, ja dhash Sukit, një katë mana që kena. Çka ke bo? Vizatimi është i jemi, senin tem ku na du ja dhonë, me dosh e shky krejt, çka du bëj. E pse çka po do, pse a pak po kim po drojmë, qase shkarravina? Çka kjo farë gropa e hamamit midis banese? Zoti ma. Yes. Urdhëroni, zotri Bajrami, më fal, është pak rrëmujë. Gjithçka në rregull Suki, veç trego a po do në tokë, a në karrikë. Zotri Bajrami, në karrikë. Kuptohet që ma mirë në karrikë. Në karrikë, zotri Bajrami. Urdhëro, uluni, urdhëro. Ja. Suki, suki. Zotri Bajrami. Urdhëro. Suki, une është e vërtet që jam intelektual, po këtë punë unë e bëj shumë, shumë, shumë mirë. Wow! Zotri Bajrami, ju qenkeni mjeshtër i vërtetë, se si e manipuloni haletin. Oh, zot, ju jeni shumë profesionalist. Që edhe. pak, edhe pak, veç të zë vrimën, edhe peshti. Jena shumë i shkatë. A, gati hini, a? A është gati, a hini? Jo, nuk e di, a ka hy. Që tash, a hini? Jo, nuk e di. A, po m'doket që hini, a? Hini, a? Jo, ndoshta, jo. Bravo, zotri Bajrami, ma jep ta shoh. A, normal. Ma jep ta shoh. Kur e ka mjeshtri n'dorë, normal që i hen. Hajde. Poshtë, hajde ma nalt. Hajde. Poshtë. Nalt. Wow, bravo, zotri Bajrami. Bravo, bravo. Zemër, më fal që po të thom, që këtë punë e bëj me stil, a? Ju qenkeni me të vërtetë i shkathët. Ah. Kurrë nuk isha mendu që kaq shpejt e kryni. Wow! Wow! Zotri Bajrami? Zotri Bajrami? Zotri Bajrami? Shiqojti! Kujdes! O, kuku! O, kuku! O, kuku! Besim? Kuku! Ju pe njihni, apo? Qysh kom me njohë këtë hajnën? Ku e njoh këtë hajnë? Po pse e thirrët Besim? Nuk thash Besim, thash Besën, po të ja pa që kom me të mytë tash krejt. E po, po pse e mruat ftyrën me jastak, ha? Ftyrën ja mlova është mos m'u shqetësu ti se e paska ftyrën e prish, ftyrën e hajnit e paska. A di shka, shko ti poshtë te Xhevria pije një limonatë dhe qetëso pak, derisa unë ta rahatoj këto. Zotri Bajram, të lutem kujdesu për veten. Hiç, pa merak tash unë këto, e rahatoj ja e thirri policinë. O hajno! O hajno! Çka hamami po lyp këtu? O Bajram, po më duket se më pas shkel traktori. E çka ke lyp këtë birucë, çka ke hi këtu? O Bajram, o piktura, bre. Qysh ai vizatimi, a? O qaja që ja ke dhunë këshikës, Bajram. E qysh ti budall për atë shkarravinë me hi këtu me vjedh, a? O, Bajram, o, nuk është ajo gjithfarë shkarravine, nuk është ajo. Çka, çka ki more, o, çka ki more, hajn? O, o, nuk është gjithfarë shkarravine, po është piktura e Visar Mulliqit e ka vlerën 30.000 euro. Qysh, 30.000 euro? O, nashta edhe ma shumë, Bajram. Ti përnime je budall, ti sikur mos me konë vllovi jem. Qysh ta merr menja une që pikturën e 30.000 eurove që në podrum, atje e lon podrum. O, Bajram, kom menu që nuk e din. Nuk e kom dit, a? Hajde me konë origjinal, hin njeri me vjedh, qysh, po qysh imitimet me hi me vjedh. O, po më doket ma ke lujt një unazë në qafë. Ma mirë në kry që të kom rrok, se të kisha rrok në dorë, ta kisha thy naj dorë. Oj, ku ku në ëmbra këtë rrugë më. Hajde tash çu, hajde tash çu, shka ka me menu gruja tash për ty. Po, që ja, veç ma. Edhe mos gabo me shku në banesë atje se gruja shkon poshtë, shkon në studio, a, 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 ku shkon ti? Hajde çu tash. Po më doket mora vesh, më doket. Oh. Hajde. Hajde. Oh, oh. 30.000 euro. Qysh more 30.000? Po, Allah. 30.000 euro. Edhe, edhe tani. Edhe, zotri Bajrami, ka ardhë edhe ka marrë një shkop të madh, edhe i ka mshu shumë kry. Sigurisht është thy shkopi. Ah, e, edhe ai u, u ra n'tokë, apo? U ra n'tokë, sa gjon e gjatë. Paramendoje. Paramendoj mos kish qenë Bajrami, paramendoj kisha qenë unë e vetëm, shyqyr Zotit që ka qëllu aty, se ka mujt, ka mujt me më sulmu. O, Zoti mos e boftë, me të sulmu. Ike bre, nonën e hajnit. Zoti Bajram, si je? A je mirë? E mirë jam. Shyqyr Zotit, shkoi kjo, kur ka ikë kjo pi banesës, e dita që vetë, përballna me to. Domethonë, më letoj. Kom dosh me thirrë policinë, tamam kom dosh me thirrë numën, veç kur mu ka kthy në shpinë, s'kur arush. Ka, kau! Veç më ka nimu, mu se unë jam konë një si diverzante në luftë. Edhe nuk kom pas as pushkë aty, nuk kom pas veç një thikë, ma isha kë, edhe kom pas syzet e natës edhe kom pas do zinxhirë. E më ka nimu që e fash dërvëtësie, e t'ja kena nisë mu gagjumit me ta. Ai mu, unë atina, e kom shti për huni, e ti kom ra një herë. E ka bo me ikaj, e ti kom shu, po më doke dorën ja kom thy. Unë menova që u kry me qaq, veç kur unë ka këshyrë në sy, thash po musulman, a den, a i shkon të e këshyrë një vizatim që ja kom jop, Suke ta ka marrë vizatimin e të ka ike. E ngojta mastina, pa çfarë, s'pa shansa, di shkoj ke, po në fushë Kosovë kam rritë tash. Çfarë vizatimi u konë, çfarë vizatimi? Një vizatim, Xhevrija kum dhonë për banesën, m'ja bo për haj, një vizatim. Jo që ka pas një farë rëndësi, a din, po do ngjyre ka pas mira e sukit i pëlqej. O, zotri Bajrami, s'ka lidhje për piktura, shyqyr që ke shpëtu ti. Jo, unë e pe thirri policinë, shumë ma mirë është me thirrë. Xhevrije, nuk ka nevojë Xhevrije me thirrë policinë, çka po dën ti, me orë ma marrë sukin, ma majtë 4 ditë mbajtje, apo edhe ty të marrin si dëshmitar. Ja, kur ta thirrësh. Vi, vi Bajram, unë vi menjëherë vi. Po nuk ka nevojë Xhevrije se s'un e zojnë policia kur, ma lehtë e zonë se sa, se sa, se sa policia. Vallaj, ma mirë o me thirrë Bajram, shumë ma mirë o me thirrë. Thirr policinë, pse mos me thirr? Xhevrije, ndoshta zotri Bajrami ka të drejtë, po kur e kanë zonë policia hajnat? Kur? Kur s'e ka zonë? Mirë ko, edhe ti Xhevrije, shka po më këshyrë Xhevrije, a pe di që jena shqetësu në dytë, mas ke kësoj që ndodhi, a pe di në, na për çfarë golgote kena kalu në Zuki, a ko mundësi me na gjetë ka një kafe ti? Po, po. Sok, bre. Zotri Bajrami. O, mos e, mos e shqetëso, bre, të luta, mos e shqetëso. Jam e shqetësume. A ti, a ti që i kena jetën përpara me ti? A ti që na duhet me shiku ka ardhmja, na duhet me harru të kalunën. Gjithçka ka me rregullu. Ej, producent, ku e latë Naserin be? O, çka po di gjonë, ku Naseri bre, çka u ka të vynë që tash? A, jo, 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 kurgjo s'po më duhet mu, veç dashta mi kallëzu që i ka dalë edhe albumi i tetë. E thash mos po do me ble me këshyrë çka i ka dalë. Veç fantazi i ka dalë, e bota nonën. Katastrofë mirë. O, ej bre! Po paske rrëshit edhe ti? Oj, nonën, e. Nonën bota veç unë du me met njeri normal këtu. Mm. S'po lypi shumë Veç pak jetën unë me rnu Me knu mu dashunu Në yje me vallzu Kjo jetë është shumë e shkurt O për me çu me halle Ma mirë me knu me zo Ja me kcy naj valle Ja myti, shyti, naj krypi.